just what I do. And I hope you let me in, yeah. Ndeshja e radhës është me 15 nëntor. Kundërshtari im është tunezian, e kam studiu, është 31 vjeç, ka 7 ndeshje, 7 fitore. Po lojën ja kemi bo edhe presim vetëm datën që ta zbatojmë në ring. No label, oh yeah, you know me. Për moshën dhe eksperiencën, besoj në ring nuk ose ka diferencë shumë të madhe, pasi të dy stërvitemi maksimum. Unë jam ndesh edhe me njerëz që kanë më shumë eksperiencë se ai, kështu që nuk i friksohem. Gonna show you where it's at, yeah, how you can get it. Dy nga ndeshjet më emocionuese të mia kanë qenë njëra në Zvicër, që ka qenë profesionist, cilën ndesha kundër një kampioni botëror, e fitova me knockout, edhe ndeshja tjetër ka qenë ndeshja në Greqi në kampionatin evropian, ku fitova një ndeshje, dola po ashtu vendi 5 në Evropë, edhe ngrita flamurin. Give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah. E ju pres gjithëve me datë 15 nëntor, shënojeni në kalendar të Titans Fight numër 6. Do ketë ndeshje spektakolare, spektakël, muzikë dhe humor. Ju pres gjithëve aty.